Në shkollën 9-vjeçare Neim Babameto në Spital të Durrësit numri i nxënësve aktualisht është 960 dhe 145 fëmijë janë në kopësht. Si çdo shkollë tjetër, edhe këtu ka problematika të ndryshme duke filluar nga infrastruktura, mungesa e theksuar e mjeteve për edukim fizik duke kaluar më pas tek lyerja dhe izolimi i kopështit. Drejtori i kësaj shkolle, Xhevdet Hoxholli, bën me dije për mikrofonin e Adrianit disa çështje. Theksi i tij qëndron tek lyerja e shkollës dhe kopështit në tërësi. Lyerja nuk është bërë gjatë këtij viti në mungesë fondesh. Sipas tij, kopështi i kësaj shkolle duhet me patjetër të ketë sistem izolimi në mënyrë që lagështia e gjadimrit mos të jetë e pranishme. Si shkollë ka dhe probleme të infrastrukturës, e cila megjithëse është shkollë e re, por ka nevojë për ndërhyrje dhe për mbrojtje të vazhdueshme. Problem kemi lyerjen sidomos të kopështit, i cili ka disa vite që është ndërtuar, që nuk është lyer. Brenda shkollës ne kemi bërë disa përpjekje me anë të bordit dhe komunitetit që kemi lyer disa klasa dhe korridoret, por megjithëse ka nevojë për hershme, ka nevojë sistemi i banjëve të shkollës, i cili sanitar do të jetë në mënyrë të vazhdueshme për riparime, për rregullime. Problemi që është akoma edhe më imprit që ndronë tek siguria e nëzëndësve në momentet që dalin nga ambientet e shkollës. Mungesa e sinjalistikës tashmë prej vitesh jashtë institucionit arsimor e ka këthyër këtë shkollë në një ambient të rezikuar për fëmijët dhe jo vetëm. Problem kemi sigurinë e fëmijëve, sidomos sigurinë e fëmijëve në hyrjet e shkollës, e cili nuk ka sinjalistikën e nevojshme. Nga bordi dhe nga gjithë prindit është ngritur këj problem dhe si shqetsim, pra arsye se makinat lëvizin me shpejtësi, porta hyrjes është direkt në rrugë dhe kjo është shqetsim i vazhdueshëm, që edhe me gjithë masat tona, lidhje me mësues apo me rojet që kemi në shkollë, përsëri aty ndiejmë diçka që ka nevojë për përmirësim. Si pas ti, kjo shkollë ka nevojë për mirëmbajtje të herë pas hershme në mënyrë që problemet mos të bëhen më madhore.